Mungesa e er arsuetimit në vendimin për shkarkimin e Izedin Bytyqit nga dëtyra e sekretarit të përgjithshëm në Ministrinë e Infrastrukturës është bërë shkak për shfuqizimin e ti. Vetëm një dit pasi Ministrinë e dëtyr Arban Abrashi në zori vendimin për lirimin e Bytyqit nga dëtyra, Ministri i punve të branqme dhe administratës publike, Agin Veliu e anulloj atë, duke e vlerësuar të kunderlitëshëm. Vendimi i MPB-APS për anulimin e vendimit të abrashit i referohet ligjit për zyrtaret publik, duke shpjeguar se në punësit e kategorisë lartë drituese, lirohen nga dëtyra me vendim të qeveris me propozim të ministrit për gjegjës për administratën publike. Me gjithat, zyrtar në Ministrinë e Punëve të Branshme nuk kanë të reguar nëse kë vendim ose ndonjë tjetër ka efekt në vendimet që ka marë sekretari Zymer Abdullahu i emruar të hënën pas shkarkimit të bytyqit. Abdullahu me të marë dëtyrën e sekretarit të përgjëllshëm në Ministrinë e Infrastrukturës shfuqizaj vendimin e bëtyqit për këthimin në pun të të dënuarit për kesh përdorim të dëtyrë zyrtare në gjatë krasnici. As në Ministrinë e Infrastrukturës, por as vetë bëtyqi, nuk jam përgjigjur në pyetjet e atv atëvës. Por pikërisht Krasnici është arsye e vendimit për shkarkimin dhe këthimin e izedim bëtyqit në pozitën e sekretarit, si pas Kenan Gashit nga rjeti i organizatave jo qeveritare Avonet, i cili thot se bëtyqi bëri shkelje ligjore kur këtheu në pun Krasnicin. Dhe primet me të cilët janë morë nga ar Arbroshi, besoj që kanë qenë për të mos këthyër zëtri një, Krasnici në pozicion dhe për këtë arsye është shkarkuar edhe edhe është shkarkuar edhe ishë këtë rast këtë sekretari Bityqi edhe këshili panvori shërbjuzet civil po një të ku edhe sekretari Bityqi e kanë që bërë një shkelje të rënd dhe këta duhet të ndjekën me procedura tjera administrative por edhe penale për veprimet të tyre në vend se të shkarkon të vetë, si pas gashit. Ministri Abrashi është dashur të aparaces bytyqin në këshilin shtetror për vlerësim dhe disiplin. Ministri Abrashi është dashur të drejtohet qeverisë Kosovës dhe komisioni që është themeluar dhe duhet të mërë mosa tjera disiplinore që për të shkarkuan një sekretar. Izetim Bytyqi ka qenë sekretari për gjithshëm në Ministrinë Punës dhe Mirqenje Sociale, në kohën kur Arban Abrashi drejton të këtë ministri. Vitën e kaluar, në kohën kër Ljumir Abdiziku ishte minister i infrastrukturës, bëty që u caktua në dytyre e sekretarit të përgjithshëm, pas shkarkimit të ish sekretarit Betim Reqica. Ndërsa në qatë krasnici, që një kohë ishte shefi prokurimit në këtë ministri, më 2015 ishte denuar për keqë përdorim të dytyre zyrtare, vendim që ishte vërtetuar nga Gjukata Supreme më 2017. Kjo e fundit më 2019 kështë refuzuar ankesën e krasnichit, duke e larguar atë nga pozita e udheqësit të divizionit të prokurimit. Për kundrë kësaj, a ishte këthyër në këtë pozit në fund të vitit të kaluar,